Në rase vjet në një nga grupi kërkon të rezervim një grup turistik 20 apo 25 dhoma, ishte pa mundë nuk përgjigje asë njeri. Kurse sot, në rase ti do të kërkosh, do të përgjigjen disa hotele. Pra, të rekon që një pjesë mire e hotele dhe Bregdetit janë jo të rezervuar. Mua më vjen mirë që gjatë debateve që bëmë, Saranda, bëri një tërheqje, pra ka bërë një, duke u marrë vesh një eriteri, ka bërë një ullje të çmimeve për të ju dhënë mundësi turistëve të vinë në këtë dhe ndoshta një gjë të tillë duhet ta bëjnë edhe hotele të tjera për ta kombinuar paketën turistike shqiptare me gjithë shërbimet e tjera që i ngarkohet një klienti. Pra, nuk duhet merrni thjesht vetëm me dhomën, e cila mund të jetë luks, por problemet e tjera që lidhen me transportin, me vajtjen, destinacion, me çadën, të gjitha këto janë element të tjerë që, domethënë, i kushtojnë dhe turisti do të zgjedhë vende të tjera.